Një muaj nga zhduke mistershme Ervis Martinet, ende prokuroria dhe policia e shtetit nuk ka asnjë variant për këtë ngjarje. Denoncimi i bërë nga familjarët për zhduken po hetohet nga prokuroria e Kurbinit. Për këtë arsye, mësohet se krerët e policisë së shtetit i kanë kërkuar zyrtarëve të SPAK të marrin çështjen në dorë, edhe pse ende nuk është provuar se kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal. Burimet bëjnë me dije se edhe çështja e shefektivit Islami ka qenë subjekt diskutimi në takimin e zhvilluar. Nga policia është kërkuar që ish efektivit të merret në pyetje nga prokurorët e strukturës së posaçme, pasi deri në këtë moment ai nuk ka treguar për njohjen e tij me Martinaj apo implikimin e zyrtarëve të lartë përfshirë në këtë çështje. Lami, i cili për njohje së masës së sigurisë ka qëndruar në burgun e Shënkollit, është transferuar këtë të diel në qelinë e burgut 302 në kryeqytet. Zyrtarët e policisë takimin e kanë bërë pak ditë më parë në ambientet e SPAK, ku përveç çështjes Martinaj janë diskutuar edhe vrasjet e fundit ku prokuroria e posaçme i ka nën hetim.